Shumë kënaqësi për mua kur në rubrikën si grua kam histori grash të suksesshme, sidomos kur suksesi i tyre i kalon kufit e Shqipërisë. Ajo që kam ftuar sot është një bizneswoman e cila nisi shumë vite më parë duke ngritur një qendër estetike në Shqipëri, në kohën kur qendrat estetike nuk ishin dhe aq shumë në modë, ka qenë ndër të parat, ndërsa sot është konsulente biznesi dhe pedagoge në Londër. Bianca Ceka, faleminderit që jeni në natën me Ulonën. Faleminderit për ftesën, zemër. Është vërtet një kënaqësi, sepse mua nuk më para më pëlqen të flas për veten, por duke të pasur ti përballë do jetë shumë e thjeshtë. Në fakt është mëkat mos flasësh për veten kur ke kaq shumë suksese, sidomos kur sukseset e tua faleminderit. Kalojnë në Shqipëri, si thash. Por kur i thot anglezët thon I don't like bragging, domethënë nuk më pëlqen të mburrem, kështu që normalisht kur të flasësh për veten dhe për CV-n tënde është pjesë e rëndësishme dhe kjo burrja le të themi në thojza. Po. Të rëndësishme janë gjëra që janë vërteta. Absolutisht. Për sa kohë mos mburret. Për sa kohë çdo gjë përputhet në fakte, është okay, por që megjithatë nuk ka qenë kaq fush me lule, ëh, se duket sikur është e thjeshtë. Absolutisht, absolutisht, është e kundërta, komplet e kundërta. Për sa i përket Shqipërisë, kemi fjalën apo për Londër? Po, për Shqipërinë, fillimisht për Shqipërinë, kur ti vendoset të krijosh dhe të merresh me qendrën estetike, pra të drejtosh një qendër estetike. Dëgjoj Alona, mund të them me plot bindje që në Shqipëri ka qenë shumë shumë më e thjeshtë sesa në Londër. Ndërkohë që un kur nisem në Londër, nisem me idenë që un për sa koha dola në Shqipëri, atje në Londër do ta kem shumë të thjeshtë. Po, më fal sepse ekziston kjo ideja e të gjithë atyre që ikin nga Shqipëria që këtu është e vështirë, nuk t'japin atë që ti meriton, ndërsa jashtë është më e thjeshtë. Të gjithë mendojnë që atje i presin paratë rrugëve, domethënë, edhe të gjithë do gjejnë parajsën, por nuk është e vërtetë. Është absolutisht që Londra ka shumë oportunitete dhe kjo është dhe arsye për të cilën shumë njerëz emigrojnë, jo vetëm në Londër, por në të gjithë Evropën, Amerikën dhe shumë vende të tjera. Por nuk është gjithçka ashtu siç ne shikojmë nëpër filma apo seriale, apo është realiteti atje është komplet ndryshe dhe më vjen keq që shumë pak flitet për këtë gjë. Për mua, me thënë drejtën, nuk ka qenë si shumë të tjerë, ka qenë më e lehtë sepse normalisht un kam mbaruar studimet në Londër dhe pak a shumë e kisha idenë, domethënë se çfarë më priste. Kur un isha studente në atje, u dashurova me atë vend për pikërisht për metodikën, metodologjinë që ato përdorin, sidomos në arsim sepse janë shumë të avancuar, janë temasë shumë të avancuar. Megjithatë, më faqe po ndërpres, ti studiova atje, po edhe pse të pëlqeu, në Shqipëri erdhe dhe i hodhe fillimet dhe rrënjët e tua edhe sa i përket biznesit. Pse e morë jo, të vendin? Jo, biznesin kam, e kam filluar para, shumë më për para se sa të merja iniciativen për të shkuar në Londër. Në fakt, në momentin që unë kam qenë në boomin tim të suksesit dhe si që the dhe ti, kishte shumë pak, në, kur unë fillova, kam qenë nga të para, dhe më të kishte shumë pak klinika në Tiranë, dhe për mos thënë 2-3 me emër, dhe ishte shumë e vështirë, dhe më thënë, sepse njerëzit akoma nuk e kishin iden se çfarë do të thotë një trajtimi thjesht lëkure ose një pastrimi thjesht nuk as nuk e mendonin thonin ç'a bën ti aty masazhin, ndërkohë që unë vetëm masazhin nuk bëja, domethënë. Kështu që ka qenë shumë më dashur të edukoj një treg të tërë. Po në Londër. Kthehemi sërish në Londër ku ti dhe jeton tashmë. Kur dëgjon pedagoge në Londër thua wow. Duket vërtet një gjë shumë e vështirë. Në momentin që unë vendosa të shkoja në Londër, isha në bumin e suksesit, të më thënë klinika isha në bumin e suksesit, aq sa hapem edhe një deg tjetër në Kosovë, dhe gjithashtu edhe në Shqipëri më duheshe pa tjetër të investoja, të reinvestoja dhe të zgjerohesha, sepse kapaciteti ishte në maksimum dhe nuk ambientet që kisha ishin shumë të vogla për kërkesën që ishte. Por, unë doja më shumë. Do më thënë, I invented this expression. Kur thënë, unë doja më shumë, doja të kapërceja limitet e mia. Londra ishte too much, me thënë të drejtën, nuk e prisë sepse është një vënd shumë i madhë, është pak vënd kaotik, me njerëz nga të gjitha kulturat, me njerëz me nën shtetësi të ndryshme, do me thënë, nuk ka diçka, si të thuash, një kulturë stabil që ti po përshtatesh me këtë kulturë dhe
Po i jep atë gjë që ata kërkojnë. Jo, duhet të jesh shumë tip që adaptohesh shumë shpejt që ti mbijetosh asaj situate. Përndryshe, si shumë të tjerë që ka ndodhur që janë kthyer, janë zhgënjur, janë kthyer, por që kthimi nuk ka qenë kur, domethënë opsion. Më fal, ti kur vendose që të shkosh në Londër, pa. Kishe në mendjen tënde një ide të qartë, do vazhdoje në profilin që kishe nisur këtu? Pa. Do bëje diçka tjetër? Kur shkova në Londër, kisha ide që do hapja klinikën atje. Okay. Kjo ishte ideja fillestare. Dhe mendova për sa koha dola në Shqipëri, atje do jetë shumë e thjeshtë sepse tregu ka më shumë potencial, se normalisht ka më shumë. Londra aktualisht është 9 milion, më thënë, ndërkohë që Tirana s'bën 1 milion dhe ato që kanë mundësi të trajtohen janë 10% ose 20% dhe këti 1 milion që prapë ishin shumë dhe me thënë të drejtën shqiptarët me të vërtet i kushtojnë shumë rëndësi kujdesit të vetes dhe e kanë shumë pjesë të rëndësishme këtë gjë, që është dhe ndaj dhe konkurenca në ato vite pastaj shpërtheu sepse u kuptua qartë që është një treg potencial, që estetika është një treg potencial dhe treg shumë i fuqishëm dhe ka shumë fuqi blerëse. Por në Londër nuk ishte kështu. Për ty në pjesën e vështirësisë. Në Londër patjetër që ka shumë konkurrencë, ka shumë potencial, tregu është shumë i madh në këtë industri dhe normalisht kanë shumë fuqi blerëse, absolutisht, por që unë shkova në Londër me një historik si përmarje nga Shqipëria. Ndërkohë që atje nuk e merrin në konsiderat fare këtë gjë. Do me thënë, absolutisht. Unë atje isha askush, imagino këtu ku ti kisha arritur çdo gjë, të shkosh në një vend dhe ti thjesht je askush dhe madje as nuk duan të e dinë se sa rrirë ke qenë ti në vendin tënd, edhe me para nuk mundesh dot ti të ecësh përpara, domethënë. Pra nëse ti thua un kam këtë kapital që është shumë më i madh dhe dua të hap këtë qendrën estetike, jo, sepse e para punës, sidomos nëse të duhet një lokacion i mirë dhe un absolutisht e kërkoja një lokacion nga më të mirat, nëse të duhet, ato gjëja e parë që bëni të kërkojnë historikun. Historikun tënd, domethënë sa branch ti ke këtu që do të që ne të japim lisën për të përdorur këtë ambient, domethënë. Ndërkohë që unë nuk isha asnjë brendë, unë isha new business, e kuptoni, është biznes i ri. Edhe kam aplikuar, kam bërë shumë aplikime për të marrë vend, sepse atje nuk funksionon që ti do një vend edhe shkon e merr me qira, mjafton të kesh paratë, jo, nuk ekziston fare kjo, ato të bëjnë një background check-up dhe ti do të mbyllësh, nuk komunikojnë fare me ty, po komunikojnë me solicitor, do të thonë me avokatin tënd, dhe janë avokatrit pastaj të cilët mbyllin marrëveshjen, një kontratë që mund të jetë mbi 70 faqe, do të thonë, dhe është e parashtruar e parashikuar çdo klauzol ose çdo gjë që ty mund të ndodhi dhe ti je detyruar që vendin ta marrësh për 10 ose 15 vjet, ndryshe nuk funksionon. Dhe ato do sigurohen mirë që ti këto 10-15 vjet do e paguash dhe do jesh korrekte me pagesat. Okej, më fute ankthin. Dhe kjo ishte normalisht unë kisha një informacion të përgjithshëm për Londrën, por nuk e dija që do hasja kaq shumë vështirësi që në fillim. Megjithatë, kështu si e thua ti, pa. Mua më duket e çuditshme se personalisht nga një njerëz që jeton në Shqipëri, duket shumë e vështirë të nisësh një karrierë si pedagoge në një vend si Londra, jo, sesa të ndërtosh një biznes. Një biznes, nga që nuk e ditë, më thënë, zakonisht pedagogu është ajo që një status shumë i rëndësishëm edhe njerëzit e në Shqipëri ndërrojnë që të bëhen pedagog. Në sensin e statusit, po, ka shumë status, por unë unë jam gjatë gjithë kohës duke dhe një konsult një mikeshe, jam gjatë gjithë kohës duke dhe një leksion, kështu që e dija që kjo gjëja është për mua, e dija që kur barova bachelorin, dhe me thëmë, për administrim biznes. Pastaj, absolutisht edhe MBA, më kam baruar MBA në Londër, kështu që normalisht ajo të ndimon shumë, sepse është zakonisht njerëzit të cilët bëjnë MBA nuk ndjekin më pas një PhD, sepse është maksimumi i kualifikimit që ti mund të marrësh në fushën e biznesit. Zakonisht është për pozicionet strategjike, shumë strategjike të tipit senior management, CFO, CEO, do më thënë, momenti që ti bënë këtë loj kualifikimi, normalisht që orientimi jot është për managjimin e niveleve strategjike në për korporata.
Kështu që edhe kualifikimi që unë kisha më ka ndihmuar absolutisht shumë, por prap nuk isha shumë e thjeshtë sepse unë për të bërë pedagoga atje më duhet të bëja një kualifikim teacher, do të thënë si mësuese, duhet të bëja. Pra gjithë jeta shkollë. Po, praktikisht. Praktikisht gjithë jeta, po fakt jeta shkollë është. Jeta e gjithë jeta është shkollë, qoftë në aspektin profesional, qoftë në aspektin personal, kështu që nëse njeriu rresht të mësuar, i ka rreshtur se ekzistuar i për mendimin tim, dhe kështu që dia është ajo që i jep lirinë e vërtet individit, kështu që sot ti ke një profesion nesër nuk të pëlqen më, mund të zgjedhësh ashtu siç më ndodhi mua për shkak të situatave, nuk munda dot direkt të hap klinikën atje, por ju futa pedagogjisë dhe konsulencës së biznesit. Fillimisht pedagogjisë, pastaj si konsulente, sepse në kolegjin ku unë aktualisht punoj, bëja trajnime për studentët e ri, të cilët donin të bënin start-up, të startonin një biznes, edhe ata ishin, ke kam pasur një student i cili ishte vetëm 16 vjeç, edhe aty pastaj lindi dhe ideja e konsulentes për biznes, sepse dhe kishin një temë që do të bënin një iniciativë të vogël, ideja që si mund të me resurset që ata kishin, si mund të inicionin një biznes, si mund të bënin një startup. Ideja për të thënë që nuk është patjetër, jo domosdoshmërisht të duhet kapital në para për të vazhduar një, ti mund të përdorësh edhe ato resurset të vogla që mund të kesh. Për shembull, ky djali ishte amerikan me origjinë. Dhe babajnë kishte suedez, do më thënë mamanë amerikane dhe babajnë suedez, dhe kishte një tokë të vogël në Suedi. Dhe duke bërë brainstorming dhe duke parë avantajet, disavantajet, qëfar ishte oportunitet në atë zonë, në atë zonë përdoj shumë birë. Dhe informacionin djali e dha të gjithin vetë, do më thënë, se kjo është ideja, bravo, kjo është ideja që ti ta çosh personin tjetër që ta gjej vetë zgjidhjen, jo t'ja japësh ti të gatshme. Si e del që ti menaxhosh të gjitha? Bën kaq shumë gjëra në një vend që vazhdon të jetë një vend i huaj, le ta quajmë, je mami, je bashkëshorte. Është, ma bën shumë shpesh këtë pyetje, por të drejtohesh ty, ti je akoma më keq se sa unë. Nëse je në Shqipëri, të paktën e ke një gjyshe që të ndihmon, do të gjesh dikë të afërm që tërsa bashkëria jashtë ka qenë, sidomos tani në pjesën në Londër ka qenë shumë suport i papar. Ne kur kemi qenë në Shqipëri, ai ka qenë gjithjetën diplomat, gjithjetën në lëvizje dhe kur kemi qenë familjarisht gjithjetën në lëvizje. Dhe në Shqipëri unë kam dashur t'i bëj gjërat vetëm, nga aja tek zhëja, sepse së pari duhet t'ja vërtetoja vetës, pastaj botës, nuk diskutohet. Kurse në Londër kemi vendosur t'i bëjmë gjërat bashkë, sepse pasi ti ja ke vërtetuar vetës, se kush je dhe çfarë mund të arrish, nuk e ke më atë kompleksin që unë jam femër, unë duhet t'i bëj gjërat vetë, unë e kam pasur në rinin time, po. Por tani, them, bashkimi bën fuqin, kështu që kemi bashkuar forcat së bashku dhe së fundmi, me qënëse edhe pandemia kaloi, mund të them edhe lajmin e mirë që unë sa të shkoj tani, bëj dhe inaugurimin e klinikës sime të së parë në Londër, po, dhe jam shumë e lumtur për këtë, dhe në shtator, do të hapet dhe klinika e dytë sërish në Londër, që është rrjet franchise-i i një kompanie shumë të famshëm dhe italiane e cila operon për 30 vitesh në treg dhe vërtet jam shumë e lumtur për këtë gjë. Sa vite ke qenë në Londër? Sa vite u bën që 4. Do të thënë në shtator mbush 4 vjet. Pra, për gjithë ata që e kanë ndjekur këtë intervistë dhe kanë ëndra në Shqipëri jashtë, nëse i shkon deri në fund ëndrave, mund t'ja dalësh pavarësisht vështirësive. Patjetër që rrugës ka shumë vështirësi, nuk është absolutisht e thjeshtë. Duhet të bësh një kompromis të papar me veten. Shpeshherë ti dhe harron veten. Shpeshherë sepse je gjatë gjithë kohës që duhet të kujdesesh, sidomos kur je që ke familjen, sepse normalisht për mua familja ka qenë shumë e rëndësishme gjithmonë dhe kam luftuar shumë që familja ime të jetë bashkuar dhe kam luftuar shumë që neve të kemi prioritet njëri tjetrin dhe jo anën profesionale, por nëse ti arrin t'i kryosh vetes një disiplin të caktuar,
absolutisht që asgjë nuk është e pamundur dhe të shfrytëzosh çdo moment të kohës që ti ke në dispozicion në shërbim të qëllimeve të tua, qoftë personale apo profesionale, absolutisht që normalisht nuk bëhet sot për nesër, varet nga dëshira që ka personi dhe nga aspirata që personi ka. Faleminderit shumë që ishe në natë me Alonën dhe që tregove historinë tënde që shpresoj dhe jam e bindur do jetë frymëzim për shumë vajza dhe gra që na ndjekin. Faleminderit, shumë faleminderit, zemër krenesi. Shihemi pas pak.